Spitali infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiran parashikohet pres pacientët e parë brenda muajit tetor. Drejt përfundimit të punimeve për rehabilitimin e spitalit infektiv, tashmë jemi në 70% punimeve dhe në datës 15 tetor shpresojmë që përfundojmë së bashku me mobilimin dhe pajisjen, pra ta kemi funksional spitalin infektiv që tashmë kthehet në një qendër të vërtet ekselence dhe referencë. Spitali infektiv tregoi ministri e shëndetësisë Ogerta Manastriliu, e cila inspektoi punimet me kryeministrin Edi Rama, do të riorganizohet për t'ju përgjigjur emergjencave të ndryshme të shëndetit publik. Kemi një rritje të kapaciteteve në 118 shtretër, ku zgjerojmë dhe dyfishojmë laboratorin dhe reanimacionin. Rekonstruksioni dhe zgjerimi spitalit infektiv ka kushtuar 5.6 milion euro. Ne,